Kjo është problemi i Frankfurt, që gjërat nuk duhet të merren me sentenca, duhet të merren domethënë orientimi global. Orientimi global është ky. Shtetet e Bashkuara të Amerikës janë mbështetës të Republikës së Kosovës, shtetit të pavarur të Kosovës, dhe kjo nuk ndryshon dhe nuk do të ndryshojë. Me ardhjen e Trump, me siguri që do të ketë ndonjë krushtim apo ndonjë qasje pak më të vrasht ndaj çështjes. Mirpo, parimisht, as republikanët dhe as demokratët kur nuk e kanë ndryshuar çështjen ndaj Kosovës. Republikanët ishin ata që thanë se në qoftë se sulmohet Kosova do të ketë ajo që ndodhi më vonë. Prandaj, sa i përket zotit Hill, janë edhe disa çështje pragmatike që diplomatët i realizojnë në vendin se ku shërbejnë. Zoti Hill është prej atyre që e ka mbështetur shumë ushtrinë qendrore të Kosovës edhe luftën e Kosovës. Prandaj është i njëjti zoti Hill. Prandaj unë nuk e shoh çasjen e zotit Hill ndaj çështjes së dialogut ose ndaj çështjes në përgjithësi të raporteve shqiptaro-serbe në Ballkan nga sentencat ose nga disa deklarata. Kuptohet, ndonjëherë janë disa çështje të cilat në veshin edhe në syrin e neve shikuesve janë ndoshta pak më ndryshe ose tingëllojnë pak më ndryshe se ato. Mirpo, politika globale është ajo që është e Amerikës dhe besoj se nuk do të ndryshojë. Nëse e shikojmë edhe deklaratat e zotit Hamonje, pra ambasadorit amerikan në Kosovë, ai ka kritika të shpeshta ndaj qeverisë së Kosovës. Prandaj ka kritika në çështjen në zbatimin e çështjeve praktike. Dallimi mes çështjeve praktike, pragmatizmit dhe çështjeve globale, orientimit të përgjithshëm strategjik, pra janë këto që shihen në opinion. Ne si gazetarë natyrisht që japim shpesh flak, japim rëndësi disa deklaratave të caktuara. Mirë, unë përpiqem ta shikoj gjërën çështjen gjithmonë në aspektin global.